Përshëndetje shikues të Koha Visionit, mi se takohemi edhe sonte këtë diele, bashkë me ju, urej dhe besoj se diçka të bukur, interesante edhe sonte vjen për shikuesit e emisionit Një Kafe me Lavin. Është rëndësi e madhe sepse unë sonte unë i kam dy miq të mi, po janë mbi gjitha miq të juaj. Për shkak se vite ju kanë shoqëruar vazhdimisht. Nuk ka gjë më të bukur sepse i kujtojmë këngët, i kujtojmë hitet e tyre të cilat kanë qenë në për vite. Jo vetëm ndoshta që i ka punu bashkëshortës së të ti këngë një pas tjetër, po ka punu për maratonën e estradës. Po e thëmë për shumë emra, shumë hite, përmendën fal Ilir Beranit. Kështu që e kuptut, ndoshta që pak a shumë gilin me Ilirin, unë i kam në studion e emisionit Një Kafe me Lavin. Pas pak, do të takuna bashkë me ta, do të flasë me ta, nata është të gjatë, ka shumë risi edhe për i tyre. Ju, ko pas kohë e di që e futin edhe deri tek YouTube, tek Ziza, klikoni edhe gjithë ato kongë dhe cilat edhe për 2023 janë punu. E bukur është që edhe sonte, jam në studion e emisionit Një Kafe me Lavin në Guzoni. Guzoni, mirë se erdhe, është kënaqësi që jemi bashkë. Mirë zgjeta, pse po më volbe të punu në kafe? Që zakonisht thuhet, mos i fol njerit, kësa është të punu, mos i fol se ndorë. Po ti kafe ti ke lëna atë edhe nuk je në dorë. A dhe pse? Qas ëmel folshe për dy që i ki dy musafir, kësha që e vello me të nguse, u me të nëvesh muzikë në kafes, s'pja vlen. Dhe gjem, sonë të nata është gjatë, dhe të shpallosin shumë qëka bashkë me ta, janë pjesë, është pikado, është pjesa e kafes. Nime, a folet për ta në kafe heq? Ma vonë të kalëzën. Okej, kalëzën ma vonë, prasë, zakonisht, avdin, është pjesa e kafes interesante. Okej, t'ju të regoj qikuzve që në fillim të emisionit, që sonë të është një knasi e madhe, sepse të Hilston restorani, gigant, atje, në fakt, është Blero. Blero vjen me dy miqë të ti, interesant është me pa Blero në rolin e prezentuesit, në tavolinë në Darkës, besa, kur gjo Blero, keni me pa shok të Bleros, qka i kanë bo Bleros. Ja kanë qelë, krejt komplet letra, të ashtu që duhet, kështë që e diqka e bukur, interesant, vjen prej Hilsonit. E di që edhe rubrika e ndryshimeve, kësa i herë është një zonjë, ndështë anë moshë. E mira është që ja vend tjetër, besoj që këna me morë në e kënë me shube të Riza. Të Riza, okej, po, ja vend tjetër, po e falenderoj Rizën, po e falenderoj Albanin, cilët punujmë bashkë me ta, ja vend tjetër një ndryshim për djema, po, ja vend tjetër e kuptun, dhe me thonë një ndryshim i djeme. Aroma e Pavinit vjen në studio në emisionit Një Kafe me Lavin, kështu që falemderit Pavinit që është pjesë e imja, falemderit Tiara Grilli Steakhouse-ët që është në Zvicër, cilët janë pjesë e imja. Këto ekrana që përkëshën i VWAX janë për ndryshe që i kam në studio në emisionit Një Kafe me Lavin. Okej, kështu, për pos kësaj, jamë në kalume kom bet bërsh të këshikuesit, aq ma tepër, ata të zilit kanë qenë me datën 28 nëntor në Bruxelles, në manifestimin organizuar nga Albania Top Event. Kështu që diçka e bukur, unë falenderoj edhe Fatmirin, organizatorin e kësaj mbrëmje, vjen diçka e vogël e shkëputur sonte pikërisht për shikuesit e emisionit Një Kafe me Lavin. Po, pakës ma vonë. Tani këto momente, guxoni veç po i përgadit kafet, është kënaqësi e madhe që unë po i them, guxon, më tregon pasaj pra kur bëhem kafet gati, sepse nuk ja ki marrë, edhe pse shpati ke në trajnim, nuk ja ki marrë dorën e kafeve, si unë që zakonisht jam madhe. Kadal. Me njerës po mujë. A u puna i kafet? Veç për veti. Veç për veti, që edhe kjo. E pëse si përnë ti, nuk përnën ma ato me 2-0 për shkama? E dim se, për shkak se me 2 lukë sot. Qërë është par arsjetimi o të nga kur zdin, se nuk hahet me 2 lukë. Ajo është mbaru për 2 filgjonat kafës. E nuk është që është me 2 lukë. Që kjo? Që qëto 2 lukë, me konë qëto, valla, nuk me me shërby se i lirje ka të vetën, e gilje ka të vetën. Qërë, e mira e përshka këse, edhe kjo me për pak sekunda po bëhet. Okej, është knatësi e madhe, sepse unë për i shërbej, falemderit edhe sot, sonte që u kam në studion e emisionit Një Kafe me Lavin, Gel Ilir, knatësi në për vitet që kemi qëndru bashkë ma te, për që kemi qenë pjesë e emisionit Një Kafe me Lavin. Kesha me Ilirin, thash kur të t'ljabi,
Çifti, që është aktiv që nga kohët e dinosaurëve. Jo, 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 nuk e thash, për shkak se e bukur është me qenë aktiv. E bukur është me qenë aktiv, edhe aq më tepër, tu e marr për arsye se ku po jetojmë, çfarë kohë po jetojmë, gjeneratat po ndrohen, po shoqërit për i Zotit, sepse një janë rritë me ty, janë rritë me këngën tënde, janë rritë me frymën tënde, akoma sot dojnë edhe të çmojnë edhe të vlerësojnë. Një që janë rritë me hitët e Ilirit. Kur s'kisha besu, ja me qenë sinqer që ke me zgjatë që ka shumë, e me qenë që ka shumë aktive edhe në këto moshë. Gjithë më kam ndu, kemi këndu sa jemi tri, jemi që... 5 vjetë. Ja, 5 vjetë, 10 vjetë, që po vjetë dita dhe sot me marë valigjën e me dalë me shku me majtë koncerte. E ko si dalë, da vjetë dita edhe njëve. Se në shko gjithë mërë me vujtë. Me që shala vjen dita që fillojnë me funksionu drejtat autoriale, të kemi edhe ne një budget, me qenë se kemi punu gjithë jetën në këtë drejtim, të kemi edhe ne një budget i cili vjen nga tantiemat muzikorë. Kjo e një standard i cili do të në plëcu në që ose doj me shku në Evropë. Edhe të kemë një bazë, një disa të arduna për moshën tonë, e qëka të jep koha, qëka të jep mundësia, punojmë ekstra. Por artistët do të me pas një rehabilitiv ekonomik. Ilir, une edhe pse gili për të të me kohë, me moshë, me senë, po të këpuna jote nuk ka moshë, asë nuk ka. Kam të mje, kam një të mirë që jetojnë, dhe i shalla jetojnë ma gjatë se na që kemi kriju. Po, herë në fundit kërë i këmë pau, kemi qenë deti. Po. Kështë që e më dakë një ambjen kërë tjetër, po ko ka njëse ngrahtë si kur herë në fundit kërë i më pau. Kështë që falim dhe artes, të din që na nuk pritoj me artetis, se gjithë kemi kalu mirë, për dëgjus tu, për televizionin, për ty, falim. Unë jam, po e tha, mu jam e fatë, sepse, në fakt, jemi rritë bashkarështë. E falim dhe rishë. Po, një që dola që do. Ullu! Hajde, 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 jo. Hajde, hajde, se i diri për të vetë marrë me të mirë, që më të me kaldu shka folet në kafe. E, në kafe, të më mirë. Mu më vjenë mirë që unë jemi rritë me juve. Në i farë njëre, jemi rritë bashkarështë. Jemi rritë bashkarështë edhe unë, në i farë, jemi rritë me juve përshkak se kemi qenë bashkarështë, kemi qenë, jo vetëm në për emisione, kemi qenë në për koncertën, në për darsma, në për ahengjët, ndryshme, në për manifestime, në kara, këgja shumë. Kjo që e bukura është, e gjithë shkafit është dashnia. Dashnia që... Njëjtë i lirë që që ka marë gili dashnin edhe respektin e njerëzve, njëjtë i ki pasë dhe te, nuk ka mungu as pak. Unë e se këm pasë atë ndjenë, se nuk jemi ekspozunë, dhe me thonë, këtë kolekti mi që miremi me krim të ri, herën e fundit kërë i kemi taku disa njerëzve në Shqipëni, më tha, pëse së njën e ty, edhe pëse së pëtë adi jamni, kur këtë këngët pëtë i di. Thash, po të atër mje mu, edhe synimi i gjdo kryusi, është mjanjot punën, mjanjot këngët. Momentin që generata shumë e re, se generata që ka linë masi që jëmë kryu kongët, i din disa normal për kongët mija, unë jëmë shumë i knaqë, jëmë shumë i lumë të me punën shumë gjatë cilën e kemi bua. Mirë po labë edhe veç një sen përdu me thonë se na jemi generata cilë është rritë me edukatën e punës, përshkak se për herë të parë skenën, përvec si fmi që kemi qenë kërës të fmive, për herë të parë kërë kemi prejkë skenën në festivalin matë matë Kosovës, akordet e Kosovës, ti ke pasë atër yjet matë mbaja, që je shku gjysore para provave, kena e gjysore mas provave, je pregadit me orkestrët matë simfonike, kemi kryu një disiplin, e cila mu për ma mërmendja që ka qenë qelsi kryesor, i tanë kësaj punë e gjatë që kemi pasë. Për me ta vërtetu, thënja një rritë me ty, mas shumëtim përmbush, thënja kërë është Astrid Staffen, sepse kërë kemë këndu në vitin 1985 në akordet Kosovës, e këpatë më marrë dhe qmimin e parë dhe, teorisë dhe të publikot, Astrid Staffaj dhe Ardit Staffaj kanë qenë 2.000 vegjel, shumë vegjel bineq, të mirë për skenë, edhe kanë nga ishtë jali nga Kina, edhe këta dy të si kinesa që i lirë ati marëm skenë, dhe shumë simpatik, i kemi marë, edhe ata i mshojnë ati gongët në fillim, kër fillon kanga, edhe ata dytë i ko ba bashkë me Adelinën, se Adelina te pa të fillu, ka të fitu në akordet për fëmi. Ata, unë jam, kër isha ata, bukë falisht, e di që janë rritë bashkë me neve. Me këngën tonë, me bashkëpunimin të tonë, me shëshnin tonë, edhe ata janë një fakt të gjallë që në muzikë mund është me qenë gjatë, edhe mi pa disa kolegë që janë rritë bashkë me që.
Mu po më vjen mirë që e tha Iliri, ju jeni mësu ma atë frymin e disiplinës dhe edhe koncerteve gjitha kësaj. A shkoj mirë koncerti Sinanit, gjithçka me atë disiplinë dhe atë frymet, përshkak se ju veç jeni halo me ato promësit, dhe me tonë, përshkak se Sinanit veç ka përfundu bravo. Një ndër njerëzit ma meritor në orientimin të muzikën popullore ka qenë Sinan Vasaliu. Se kontakt jam i parë me muzikën popullore live për një kohë gjatë, ka qenë pikrisht me Sinanin kur ka kënuar 2 muaj ditë pandërprej në diskotekën Dancing Tanua Mati në Zvicër, edhe për herë të parë unë kam pa mundësinë që muzika popullore mundet me u modernizu përmes Sinanit, domethënë se Gili gjithmonë ka qenë pop këngëtare e muzikës bavice, edhe kemi pasur një bashkëpunim shumë gjatë që është reflektuar edhe në koncerte dhe i uroj më të mirat. Ishalla edhe shumë të tjera edhe kalen. Mu sa më gëzën fakti se jeni miq. Jeni miq, do më thonë, ka moq e mas ma tepër, do më thonë, edhe pse Sinani me Gilin janë kolegë, po Gili ma shumë ma shumë që e ka të utë. Po, unë Sinani në kam këshi. Sarë këm shku në prova të akordeve për veti, ka shku dhe Sinani në Radio Prishtinë, aty edhe jemi pa shpesh. Po. Jetojmë shumë në një lagje periferika për tregut të gjelbërt. Edhe akoma miqësia, edhe unë kështu që akoma miqësia është. Sinani është një ndër këngëtarët e rrallë që kur nuk t'i jap stres, i cili të pranon që ashtu që shi. A kopi atëve që t'i japin stres, a? Do me thonë, Sinani është këngëtarë i vetëm që nuk t'i jap stres. Edhe për një me është si shok shumë i lehtë dhe shumë i mirë, kështu që super knaci që kemë shok. Okej. Gili, unë e di që me qëndru në skenë, edhe me qëndru vite, është ko gja punë për shkak se dërë me mbajt vetën. Dërë me mbajt vetën, gjithmonë e kemë mbajt vetën, gjithmonë je dukë mirë, gjithmonë je të një... Ne gratë e kemë pak më vështirë, se kolegët tonë në është kuj. Jo, ajo në faktor është, po e bukur është kur edhe sët, po e marë shembul, ma sot e sa viteve, gjithilonja për sëritë, dhe më thonë të ke Elvana Gjata, edhe ke diçka e bukur dhe për ty, sepse e pate të kthej, dhe më thonë, në atë kohën tonë dhe të artë për e qujë. Elvana ka një memoria artistike. Më ka gëzu fakti që e manë menë që në muzika jonë ka histori edhe të modës, skena jonë edhe të modës edhe të muzikës. Ajo bashki ka përmbledhë dyhat edhe Arna Karisjelat, e ka batë fustan ikonë qyshe dhe ashtë, mirë po e ka rikëthym në mënyrën matë mire, e ka batë qashmi realizimin, ka cilë dhe cilë e më përkudes me nëzirë gjithë dhe detalë, original si ashtë. I kam batë dhe disa vajzat tjera, në të zëllonin, po si kur Elvana originale dhe frizurën që unë vete kom banë atë kohë, edhe grimin edhe vetë, atër s'ka pasë, ka si selma, është dashë për e gullu vetë, edhe e kanë realizu të aman gjinin, që kërë e këm pa, ju kom mëndu që i amon. E më gjerë, sët lëj krema e lëj gjela e krejtë, me saponin grishin, më lëkë për parë. E bashkë. E ishte dikur. E me bërë, tullat ashtë pëthojnë mirë me sapon, po tash në kemi ba motë, i para juve. Në lëmë kemi qenë vitin 89, e kemi përfaqësu Kosovën, atër ka qenë Jugovizioni, si kur tashmi i cili kënga fituse, shkoj kënë Eurovizion. Edhe di që lëgaritar në vitin 89, janë një mujdit gili ka lypë këpuca me njyra, se di kemë u vesh bukur, edhe në fond duke ti kanë gjyrosa. Jo, i kom marë material në fustanit, i kom qute mjeshtri, mi kam shtjel këpucat, se s'ka pas, dhe shë barda dhe dzeza. Po flasim për vitin 89, kurse qëfar zhvillimi teknologjik është tash, tash është gjyna, rinia, mos me punu maksimum, sa ma shumë që të mund, kur mos mund dalë. Po du pak të kjo dytë përshkak se sot i gëzoni thmit edhe djemë të djali o bo me nungë së tash do me thonë po e marë shambullë. A ishin i raportet që shikini pas ju dytë, a ishin i raportet të ata dytë? Original, krejt? E nusja e ka një karakter kriti onë. Interesant është e sinqert, fol, ullet, rrën, rahat, është shumë e hapë që shumë e kam qafë. E di gjdo moment që ka me ndonë. Edhe ajo mu pëlqenë shumë, është shumë e sinqertë, që ashtu kam qenë edhe në gjithë mënë e vjerën time, edhe njerë për njerë jemi... Që të e dorë dhe pikë dërdoë. Po, ishala zoti, që shë kam zemër ma ka që dhe nusën, falim dhe i rritë zotë shumë. Amen, shëqër zotë që aja. Që ashtu thonë. Oshë njëjtë? Njëjtë. Në karakter me ty? Po, me mu nuk është karakter, është ma shumë e Gilin. Me Gilin, po. Jo në usja, po me ndoj djali, redonin këtë rrasë. Jo, Roberti është pak më siria se une. Do më thanë, është një person që do me marë obligimet të qartë, ta mi pasë, këshu në kom qenë shumë ma liberal, ma kur s'ko marë
obligim me stres, gjithë jo mundu gjithë obligim me qenë knatësi, me qenë pjesë e punës, a është në këtë aspekt pak ma serios, po... Karolina në horoskop është si liri, është akrep, dërsa Roberti si kuron. Ok. Binjak, shtu që... Binjak edhe demi... Kombinim qatë. Kombinim, interesant, kombinim interesant. A keni dit në i herë mi tonë njën i tjetët, jo s'po du? Një herë, miliona herë. A e di pse, se gjithmonë të doke të gjithmonë ndyshiheni edhe doke që të ju nuk ekziston fjala jo. Ne ekziston vish po, po me dalë me shëtit, po me bo kanë. Ja me shëtit po, për me shëtit gjithina po. E, sot dhe pata mua abetin me vjollëcën, shonë qëntime, tash vjollëcë, nasar, popolami, popolami për muzikë. Nuk ka shansë më pëlla për punë të shpisë. Po. Shansë nuk ka. Se së rrimë kurë në shpejtë. E kemi organizu që ashtu jetën që i te kaloj atë sanë. Nuk rrimë kurë shpejtë. Së dhe shmuna mu për ja, mire për shpejtë. Babë e më qëtë mu ka baj gare me neve, tha gile i lirë gjithë e kanë lugën në nxepë. Se a i nuk me kemi kuptu që puna jo një përqindje madhe punës kryet në lokal, takime me bashkëpunëtorë, me këngëtarë, me këtu që ditë keqyshu në nxepë. Erdhët prej... Kafës, për dinin restoran dalë, për shka një drejkë, edhe gjithmonë e kirë që ta si humarë, këta dytë me lugën gjefë dhe kur në shpisi gjefë. Eve, ojnusa e kënë zirë, tesha të e valigjët. Jo. Unë i se për rrugë pa e ndru gjysmën, që ashtë të imi nësuna, e të imë rrugëve. Normal, ti edhim vetë jenë këtë punë, ta është logaret, labi herë dë, se na dy vetë jemi në këtë punë, po... Njerëzit, kër në shojtë si qëfë nërmali, na imi shopë gjatë bashkë, do të me di që në mas parimi konë shopë klasës, edhe ti sa do të që ma vonë mund është mu lidhë, mu dashëru, mu martu, gjithë mëna e shëqënia e klasës ta kryon raportin e partë që e ki me dikanë. Kështë që në gjilë jemi shumë qlirë, flasim qlirë, absolutisht nuk jangojmë që e finjani tjetit kër e ka gabim ose jo, në është ta kjo është edhe ma mirë, si që kjo nga ka shty me ecë pak përpare. Nuk e majmë natin me anë e qesëm gjabë. Nuk ka që ma mirë se me qitë. Shumë gjabë, qesëm e dhe s'kamaj, natë mas 2 minuta, pim kafe, dalë. Por muzikë, por muzikë, kështu, raportet mas shumë të që përlajmë, përlajmë të tek muzika. Po, për shumë sanë nuk fajtome. Po, më interesan, a ka ndo një kangë që sëtë gili ka thunë jo, nuk po e du, po me kusht t'i lirin, është dashë me kru, po kangë o super hit. Kuku e di që a kemi bërë. Kretë hitë që i kajtë kanë qenë me jo. Mas pari, në atë kohë, djalin nga Kosova, pa t'ba bumë. Po. Se kënoj t'ash kur, anë me dalë kështë t'ash me sheikun, s'kenë zdalë kur, unë isha mësu pop këtare me veshje perfekte, me dalë gjdo detal t'kurum. Kjo e bani një muzikë pak më të kohës, ma thash, o zëtë qysh që a me kënu, së pra në isha kur qysh, zjenë, konsiderim të isha ka shumë populore në mrena, ka dalë, unë bindi, edhe kur shkoj shumë asëneja e ka nga më e mirë e koncerti që këtë në kam kanë qenë që. Zdo më thonë që gjithmonë ja qëla jone. Kërës ishtë kangë të më të sukseshme, dikur i rashëm fje që kjo kur qysh të për dërmi kënu kangë që në ma hite, edhe atër i të isha, a pëknën si bëci demo, se kjo e keqe konga, asë mu së për pëlqenë, hajtë pëknën, e ta është, kërë, i shala së për dënë është ti në album, jo, më qëfar, ta është, realisht, do me thonë, hajtë le, djallin nga Kosova ka qenë moti, po Gili ka qenë qaqë kundër kongve, unë pa t'ju knoqë, sa që, edhe ata studio që me na qecu jo se kënoj, po kënoj... E pa të ba njerë verzioni në baljade, pa të ba, më do kishëm më për artistike dhe ku për dhe me shku, për qenjë. Po, edhe me kasë, për shambull, se ajo a i vargë i njofë të nëqmimet e perimeve, e ndroje, jo s'pëdu me ndroje, ndroje, edhe tash para, s'ka një avë kur puna i gili, edhe për thamë, tash, a përshë që reagimi, për një me reagimi maj mirë i publikut, përveç një herë kër i bjen me kënu gjithëllonjina, është unë pat ju kënu, është edhe me kasë. Mos të flasë për kongën ti e budalë. A, të më, aty edhe kjo ta pat mojë gjogën, si pat një pari, ta së më përshën. Nëjse, aty edhe une përmdo këta që jatë të prova, po. Nëjse, dhe po, ih, pëllot kongë. Thash, pëse përshëtën që dëvargë, tha se kalon monotoni, veç vargjit, mira, pak do është me që u përgjumit dhe gjusit. Edhe kjo ka pos një sistem të vetin që ka ditë. Po, ka ditë. Gjithë ka pos një libeli, do. Unë edhe kërë ja bëj këngëtarit një kongë, për shumë shumë kështu dokna që se më interesuam, për shumë interesuam që a ka kënu, qëfar publiku ka kënë. Ta është për shumë dhe ja bënëm dzenit rrushën, konga rrushë, au të me rru njëri, edhe ishë me shkumbinin. Ishtë, po e në ta qaj, ishë i ri e u doke shumë serios. Dhe ma, e realisht e ngojshin rinja, dhe ta shumë dhe isha me thonë dush me thy, akullin, që bile me vetë që ka kënoj, se qa që po kënën me vjetë një stil, edhe njeri dikur adaptot, si interesane e mira keqë. Po s'po dija është në regull, unë është kumbinin në regull, nuk e di, të kaloja ullëqinë, që dhe më thonë, unë gjithmonë jëmë kombo për pjekje, mi bo dothymje, normal ti nuk munësh,
Po edhe, edhe do këngë tjera që kanë qenë shumë serioze, për shembull, te Sinoni ka pasur gjithmonë dy momente që kanë reaguar njerëzit pse ke bë këngën. Unë me Arona, që më hajë që sot gabim se ka pasit, po për fillimit i kuptonë është kanë këmërse, edhe kanë nga mësja falni. A është dashtë me u trajtu që ajë temë qëtë mënyrë qysh, po kur kaloj koha, ato mbetën dy kanë me cila Sinoni dhe më tonë punan. Për fundu me, dhani, me thani fjali. Nuk o fundi. Për fund këtë kësaj teme, me shpesen që është shumë e zgjatën, që mëse ka lëzu i liri, ma. Me qenë se ka marë pjesë në gjdo festival të Shqiptarisë, edhe nuk jam da asë njëherë pa marë ndoj qmim, e jam përmbush shumë si artiste. Edhe mundësia për me këndu këngë të leta, simpatike, humoristike, ju shumë artistike, ta shumë mund dhe me ba, sepse kam edhe populli thotë i kam qinat. Kam marë qmime, kam këndu festival, edhe kam marë qmime në qesë zadeja, kam që është përmduk për mua, krenaria gjitha qmimeve. Tash mundem edhe me këndu këngë dhe matë leta. Mirë, po disa këngëtarë të cilët nuk kanë marë qmime, nuk kanë shku në për festivale, nuk kanë dhënë kontribut në zhvillimin e muzikës të mirë, artistike, që ka një peshë, një domethënie që do të mbetet me kalimin e viteve, nuk i arsitoj shumë që mirën veç me këngë komerciale. Po, që dhe një sen duhet me qarë, do më thonë, festivali ka qenë platform ku ti e ke prezentu këngën e mirë. Po. Nuk ka qenë festivali të që ka prodhu këngën e mirë. Jo. Kështë që se sot YouTube është platform, kërkurës për të anallë me bo një këngë të mirë. Po. Po. Edhe unë jam me gili, normal se artisti nuk mundet me pas veç muzikë komerciale, letiket 100 hita i duhet njerë me pas një letin një oftim një identifikim. Mu më pëlqenë shumë që është punën Dafina Zeqiri edhe Elvana. Dafina përshamë dhe patë fushat dura kongën, tregën diçka artistike brenda saj. Edhe i ka pjot kongë që latë jënë për diskoteka, mirë po, gjdo këngëtari kësha preferu, kur fillon me ndërtu karierë. Sa do që zgjatë karriera, karriera matët me numrin e kongëve që i ke bo. Ki këngëtar që ka bo një kongë, mirë po, e ka vullos vetën si artist. Ki këngëtar që dëmëton, s'ka pas mundësi, po me ko, ju kësha propozu, se cilit me bo kongë serioze, kongë klasike, kongë... Me porosi, jam pro, në disa momente të saktume. Shumë pro, jam shumë pro, po e thëmë, po ka ndryshu, dhe me thonë, ka ndryshu konak, po për para, po e thëmë, që mu, unë si sot, po e mali shambo konkret, i lirë e dini për të mirë, dhe me thonë që na kena qëndru po vaki gjatë natës në diskotekë në për Zvicër, i na konë, po në fakt i kesh ku i na artë e televizioni, e kena promovu një kongë që ka pas një vlerë edhe ka pas një jehon të madhe. Kurse sot po e marë shambullin konkret, me bu me servu, vetë vlera, shansë të rike nuk ka me mjetu. Do të me dash shumë muzikën. Ne kem qenë në Zvicër, kem punu dy muaj, po në një diskotek, ka qenë edhe Sinoni me neve, erdh koha viti 3, erdh koha festivalit Shqipni, se unë e kisha këngën, cila këngë ka qenë atë ditë, Ding Dong. A beson dhe ose jo, mezi kem gjithë bilet, 5 shtete kem shku, për me mërinë Tiranë, me mërinë festivalin e madhë. Nga ka kushtu eve, gjepi edhe lodhja... Dhe më thonë, kanë qenë dy oferta. Dy oferta? Gili, a përrin me kënu për vitin e rinë Zvicër, me një honorar shumë i madhë, sidomos për atë kohë. Në atë kohë, po ishin... Në atë kohë? Na i kemi thonë jo, po do në me shku, se ne jemi rritë në festival. Tash, realisht na kemi hu një pjesë të pareve atë vetë, po Gili fitoj shumë emën edhe famë me festival. Sko mujtë në marë me menë, në majtë festivalim e sveqejnë. Qita duhet me ditë edhe që kjo generatë e rejtë që për rritët, e kom një pështypje që për rritë me lapsën gjep, edhe sa kom i fitu une, që është nuk matët muzika me fitim. Jo. Une nuk e di në herë që një dikush e ka taku një muzikant, një këntarë edhe ka vetë sa pare i ki, se si intereson kërkujt ma ajo punë. Si do mështë që të koqë që se cili biznismen ka 10 herë ma shumë se gjitha artist e muzikant. Ashtë të vetit. Po, në që ti dush me pasë diqka artistike në vetit, nëse veç nuk ki artistike, mësë ollë në karikën ku nuk e ki vendin. Në shëja vendin i artisti, në shëja vendin i talenti tri, e që kjo halakom që u bo, kjo shumë i që u lidhë që tarë Silvana nuk përdu me faktorizu, po shumë i që dulë në një moment kër ju të regon që qëtë histeri të muzikës, unë e përdu me përkujtu një festival edhe një kong, e cila është dëgju ka qenë hit, edhe përdu me të regu që mu nuk më dëmëtan kër bëj kong të mirë, vazhdoj me muzikën time. Më ka pëlqyë momenti i saj kur e ka bo qëtë potez. Jo veçgili, si kur ti kështë le marë kënda, edhe parashqevi si makur, për shembull, me ripërpënu kongën, kjo është. Na këna me folim, më tonë pakës ma vonë për projekte, për gjithë shkafin që unë e tash në fillim që diza ka dalë,
edhe e di që njerëzit po i klikojnë, ashtu më tepër po e shoh që të shtëpia jamë më shpeshherë domethënë kur shkoj qendresa i ka se i përcjell, krejt komplet i përcjell. Kush çka po ndodh. Po këtu te na ka edhe loj. Kemë edhe doskip. Ka edhe loj. Kështu që ka akoma domethënë kena me fol, kena me fol për pjesën e kësaj. Gilia e gati apo jo? Atë të fillon i liri, i pare, për loj. Për loj, o gjithmonë. Ti e din që shkoj qa vetë me loj? I liri, i liri. Ok, i liri. Shkojmë mas parti të këpjesa e pikados, për shkak se pikadoja, po e qilove në mes, atërë ti eliminohësh, do me tonë, prej gjithë loj sfide, edhe më pak, do me tonë, nuk ka loj për ty, po je fitus. Hajtë vazhdo të tuti se mes, nuk me në qilu. Qa kemë tjetër? Mesi që ku është? Qëto, po e qëllove, dhije i lirë që... Qëtu, vi qëtu në ne, isha dhe qëtu probleme që lu, a fe qëtu i të probleme. Okej, pak më afer, po që, mundësi, po. Tre, dë... Para me dorë kështu që nuk të kanë kryur kështrimin. Gili, kënë së dënë, i liri, kënë së dënë. Atar kështu që ja vënojnë kongën. E, okej, para me ndoj se jeshtë atë edhe gjuje. Wow, u gati! A me shë! Shku e vasit, shku e gilit allo! A me shë që e dita... 16! 16! I 16 i hit prej asaj kohës pipilimit pa ty u knaqa! Që? I kjenë dhe gjojset, këna me talqu afrohen ma ka gili, këna me talqu kongën pa ty u knaqa, kime këndu dhe me tonë verzionin tëndë, demo që shja ki bo gilit në atë kohë për para, edhe nëse e këndën mirë, edhe e din për i pilimi dhe i në fund, dhije që ki kalu sfiden, po se kalove, gili prap ka dënim për të. A me me reagu ma së pari që kërë ka një gili për i rëpar demon. Hajde po, kërë ka një... Kapim e re këta. Unë të marrë me tjirë, hajte me, hekma këtë kanë, po vështë edhe një janë guve. Ja, zdu. Nga shkartë, janë janë. Hajde, e kujtojmë, do më thonë. Edhe vështë një sentë kalëzoj, shpesh kërë kënojmë në diskotekë, se të edhe në që në rritë e DJ, e kërë është kujmi, për shumë, fatë i e kënojmë, që unë janë nali pak, jo me nervoj, që këtë që a bo, zdejshë me kënu. Zdejshë me kënu, vë Duke lëtu frike malë, në mua mbeti, u më cova pa ty me jetu, beta gjallë, asgjë nuk më gjeti. Dili pa ty linde për ndonë, edhe pa ty jeta po vazhdonë. Hadi durt nalë. Kreqërta, qka kam më ndru, më bullu e kumarë. Në haresë, u më sova pa ty me jetu, edhe për mu, pas ka shpresë. Edhe pa ty jeta, po vazhdoj ka, edhe pa ty, qka? Po bëj ka, po bëj ka. Oke, bolla, a kallo? Refrenin! Gajle tjera tash më spaqa, unë edhe pa ty u knaqa, unë edhe pa ty u knaqa. Se as lumë të ri më spaqa, unë edhe pa ty u knaqa, unë edhe pa ty u knaqa. Shumë olke. Mirë, super, ama juk, bashkë që shek në jone në gjithë. Ti kënove, unë në këta shkove të fundit ma shumë po flasit që po kënojnë. Po dhe që të në të në tonë. Në më tonë, a do të mu denu? A, jo, super. Super, a, okë. Mirë, është, mirë. Thank you. Mirë, kalëm. Që që s'ka harru ty, se për ti e këtë këj pas ka harru. Ja, sa i radhe kalëm. Kalëm, sa i radhe kalëm. Jo, guzori, a di që ta? Që që s'ka harru ty? Po, që që s'e ty s'ka harru, se tekse ti pas ka harru. Gjithë i kom dit tekse të mija, nuk e di që akon kove të fundit, shumë i kom harru. I kom dit me ko. Vitamin B. Po, me kalëm. Për shumëll, mu me malqurë të kaloj e ullëcinit t'i lirit nuk e haroj korë. Për një me? Ja. Hajtë të me. Në gjomë e dhja. Hajtë, qësh është? Te kaloj e ullëcinit, të takovat parën her, prej dashnis dhe madhën gjimit, A di që shë këllon një shëkloni? Të takovat dhe njëher, Sartë të tona.
Sartu në tona thekme, te kalaja e ushqimit. Ok, Gili, se unë shkova me njerë të loja. Hajde, provoj edhe ti pikadon. Pikadona? Po, provoj, nëse qëllon mesin, atëre nuk ke nevoj, dhe me thonë, hesh për svidas, për kur gjo, po ki direkt, dhe me thonë, so, pak si zorve, që hajde provoj, deri ku? Në mes, në mes, po, gje e mesin, po. Ok, 3, 2, 1, shkojmë. Sra, si A ve gjujt prap? Gati, po, po. Prap, a? Po, po. Gjiri, kanë e kikë prejtë, kanë se danë? Kanë se du? Intervistat. Yes! Gati me i lirin këtë. Po që ata i ka bashku zoti këta dy. Zgëzoh ta me thanë më shumë. Gjiri, për në dyshe, po du me t'ja kompliment se të duk për mrekulli. O, farim dirit. Se gjithmon je duk i kja për nëzit për listave, edhe gjithmon je duk. Farim nërës shumë. Oke, gjerë. Jam mundu. Qëre tash? Se ako ma rritë gjithë, po jam mundu. Qëto, këto janë se cila është e mbushme me uj. Po? Edhe, në fakt, dhe me tonë, qëtu, unë e kam, kjo është, janë disa prej topave. Dush mu mundu me prej këto edhe apo futët. Okej, po, mëndanë. Okej. Mërënda 60 sekundave. Mërënda 60 sekundave. Okej. Nëse i humë mërënda 60 sekundave, nuk mund është mi fut topat këto. Jo. Qëka pak? Denimi. A, po. Denimi është. Shkojmë. 3, 2, 1, shkojmë. 2, 1, shkojmë. Krap, njëjtën atë jetër. Jo, me, dhe të njëjtën mund është, heç lirështë. Oho. Qita dëbardit jënë matë mirë. Matë letë. Matë letë jënë, po jënë kësejnë ma shumë. A e du? Oh, yes! Bravo, okej. Hajde. Sko dënim, e? Me që, gjohë është atë jënë. Gjili, gjohë është atë jënë. Qëto me në gjyra të vaj kanë jetë. Jo, këto dëbardat jënë gjyra. Okej, hajde, shkote tjetra. Okej, bravo. Bravo, hajde, okej. Hajde, gjerë. Okej. Hajde, gjerë, hajde. Hajde, gjerë, se pët ndimoj gjerë që një. Okej. Që barda. Që e koka për pikar. Yes, edhe, o ty, kate pas. Për një. O bre, për një. Për një. Do dhës me kry lojën dhe i fond. Për një, okej. Ska lidi, ajtë që pojtë. Që kjo është thumbja ma keqe. Ma mirë tri t'i kësha qëllu tri jo. Iler. Zajednica nuk ka një. Okej. Do të rishikohet. E, t'i këshirim. Iler. Me ligje. Katër janë qëto. Janë dy këton. Cilën pjesë po t'ush? Êshtë për Gilin. Pjesën e zemrës të majtën. Pjesën e majtë. Okej. E para apo e dyta? E dyta. E dyta. Helmi Bërbardhës. E para apo e dyta? Dhe më tonë, e para, mësë harojmë. E para, e dyta. Jo, e para, pra, qaj që është më mrejme. Kjo, kështu, piksa jonë e para. E dyta pjesën. Pritash, a kjo, a kjo? Qajo. Që kjo? Që kjo, po. Okej, që kjo është për të Gilin? X. X? Po. O, i lirë për ty Ne, për ty edhe të zehre në pi. Super. Po, bravo. Shumë e mirë. E mirë? Okej. Qëllaj shia e mirë, se ki pas me të basko, ki pas me të përzime. Kërte dënë me zemër, a përshat? Bashkë kërta dënë me zemër, a? E, i lirë. Qysh, a njëve që a tha për ty e pi Helmin? Qysh, ka më shku zani mas kësa i pije. O, arzëm. Sa her ma lyp në i hap me pi, ja që vishku, prit që o t'i këshyr a e kënë. E, më në zë ka. E këtë dha dhe zëjër. Të dha e pi edhe zëjër. Njëse, dyshime. Edhe para se me në shkru i lezëj që apë shkru. Përkë të lezëj njërë kontu, atë të lezëj në shkru i. Dhe me thonë, dhe gili kështë me bo. Pritë, mashtrimi i mavë. Okej. Shopim këto momente ta gili ta që më shkonë zoni ta është masaj pije, më shkonë zoni. Okej, sa kam i shku zoni ta një këto momente kur fakt është pjesa e gudzonit, ku qka furit në kafe për juve dëve? Qështë e kja to, gudzon më zgudzat?
Rusë guxon, guxon. Rusë guxon, guxon. Parçata e kome amnin guxoj. Po, ta dim që këtu më vesin kafe, çka unë ves marr, jam si ato grotë kësia. I këtu grotë kësia, ka ka zonë atë në cilin kafe. Zbajnë dhe. Garant baron një sekreti, që atë i tirë. Masi po bëna i gare në gari tonën, gjdo gjele jo. E. Ok? Kështu, po njës na me i lirë, një lirë. Kur e ke shkru tekstin ose abu dollë dhe me kast, po është zoti, aja konë nervës në ngilin, a qa? Ose abu dollë nervës në ngilin, e me kast nervës në gjitha, këmë di. Mjeshtëri maqinave, mjeshtëri maqinave u konë, se mjeshtëri maqtrimeve. A ka e bëjsh, e pak e ndru, po stupçat, se s'ga bëj, ka ndru, natë kohë. Edhe zvike një mjekë shtë më në nëreq ma qinën, edhe ja doli kënga. Ama shumë interesatë, po në masë ndërë anisi me faks. Edhe në atë vakin, apo s'na rritë të tonë asociali. Qërë, mbi gjitha është, po e manë shambullin konkret që kanë qenë disa prej kongëve që kanë betë dhe sëtë, dhe me tonë edhe që kanë post një revolucion. Po që shjo edhe reperet i ka patën përdurë, ko gjithë do... Unë e mene që muzika mas pare e lypë guzimin, guzën muzika e lypë guzimin, ose mund është me rëshrit krejtë, ose mund është me qëllu, dhe me thonë se për një me unë e më shumë kundër që sajnë një trajqëmërije, tash mështë të thëmë një titull, veç që t'jave njëve 5 kongë me qatë titull, tash ajo normal këta njerëzë. Po si kësha bo me konë super hit, i kësha du bile një fjallë, adin? Të formim profesional. Dashurie zezë, pështat kohë. Mali, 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 dashurie zezë. Që kjo ma shplej, mali, mali, mali. Jo, unë i një vanja pas me mali. Po, e tash, unë e gjithë më këmë këqyrë për shumë, ma mirë bënë ndryshe, edhe nësë është ma keqë, je ti, atër një target i publiku dërme në dëgju që asë i muzike. Unë e di që për një me tash me kastin përbojme ajgore, po ka qenë një kong të matë komentu me të mija nështë edhe për e këtë kongve, se klipi që loj shumë i mirë, konga si melodi si klip shumë i mirë, tani njëzis dishin mu definu, a mi bo nervës që a e fjallë qmime të perimeve, a prap kishin qef me ngu kongën, po ushty, se mërën shumë e... Ajo është fantastike. Ku do që të këndoj me bura, me grot, me të këndoj? Natë kom që të ke gjerin dhe për të djelen me ju në emision, më që të ke në treg, edhe unë me ka... Me kasën ka qitë. Edhe e kresha kongë me ka... Edhe një sen, se ta shpravë nga shumë shpesh i përdorëm hit. Zakonisht hitër definicioni një kongë që hinë shpejt në vesh, edhe ngojt shpejt, por nuk e ka kushtin me qene afagjate. Që që shumë amjë nëse keni qef me më lipdu, thuj Evergreen. Evergreen, oh! Akone Evergreen prej lirë. Akone Evergreen. Nevergreen këto dytë. Nevergreen. Kallë zë drejt. A ke pagu në herë për kongë? I lirë. Kanë. I lirë. Asë kallë zë. A? Jo, voljo në... Broju me heshtje. Gabi për ngutë se e dinë përgjegjen që e thamë në shpesh, se më përshim, më ka ngutë me që të pytje, po nuk dërzoam. Jo, jo, nuk e kam paguar. Këma si jem të kofet, ajo e qëtë nusja kofet, ajo e qëtë një kofet. I qëtë edhe, jo, edhe onë kusht më rinë. Ta manë jemi familje artistave, kusht më rinë me qitë kafe, kusht më rinë me bom mushqimin, s'kemi regular stikte. Tash, unë e përta për këtej qa përthët gili. Edhe jo, edhe unë e kusht më rinë, nusja më rinë. I lirë edhe nusja shtiu, kësht me qëtë kafe, unë e pi. Kja rinë si zoi. Ma shumë shpingucis. Ma shumë se, oke, ma shumë jo. Familja jo në është sikur në konvek studenta me shku. Lasim, rim, ulemi, papa. Po, dilni ka pak edhe të kafet e mija, që të edhe ma nejpore. A, qish? Dilni po dhe me të unë ka pak, shtu. O, që kam qefë. Unë e pare pi kafen e mes ditës, me Ilirin, kur gjithë zbaj. Nuk dal, asë një obligim se kryu gjithmonë, gjithdo të akim që kom me njerë, zi thamë, mas terminit kafes. Mas terminit kafes. Edhe kemi vendin, e caktumve për të mbaron, rime, kemi tavolinën tonë. Shoshnin tonë, knaqëm me përpër. Na kemi pasë mundësi pej 93-tës me i regullur dokumentet e me tu dikun jashtë. Dëmë tonë, gjithë mund kemi pasë ato vizat që në matë mirat punën se krejtë. Edhe gili gjithë i ke, une për vetin nështë adhe s'kësha mujtë me tu, po kur s'kom qenë kunder. Dëmë tonë, me më tonë jetën në Zvicën, në Gjermani, në Francë, kisha provu, kja, kur qysh, du me pi kafën Prishtinë, Tash rrallë ndodhë për shumë njerë 5 vjetë, kër kjo është e lodhë, mësme që kafi... Qështë du me kaj për Prishtinë në kërma përmërë? Po,
Tash për tjede, Amerikën, Zvicën, ato këtë mundim e tu, që u po pim kafe bilim Prishtinën. A din që është që ditë ndo njësë kër i thom jashtë anona për Prishtinën, nuk unën me marrë me menë që jo në këtë qytet e kam pëllot kujtime. Po normal. Po brekjeri që për përderë me shku me piqat kafe tre sahat. Unë nadaljem, na jetojmë shumë afer qëndrës, nadaljem kam, asë. Me taksi, vesh kërë kemë na urgjensë, asë. E ka si nani kongë në du Prishtinën, këtë qytet se bëjmë palatit, po kujtimet edhe fatit. Këtë kujtimet jënë këto nësi familjë. Ajo, Prishtina o Prishtina dhe mbetet Prishtina. Dalë ka me jetës, me shku me pi kafe, pa planin të akoj plot njerës. Kështu me qenë përëndim dhe, do të me lajmëru një avë për para, do të me dalë me pi kafe. Kër të akrym punën, a ka shansë, a s'ka shansë. Po du, jemi të këpjesa e fundit e emisionit, ku kisha dash mu shpallos paka shumë të këtë projektet edhe të këtë gjithë shkate dzidza, sepse në fakt punut edhe u realizu gjithë shkate. I dirë sa e knaqën me gjithë shkate që tash po e shedë me tonë, edhe klikimet po e shedë në YouTube, edhe po e shedë që përshkojnë kongë. Pa din që shlap gjithë monë, mund është ma mirë. Edhe kjo kuptot, po unë jem gjithë me atë teorinë që në qatë moment që ka mundë të më bëmë ma mirë. Kështu që jo mundu me nëzirë ma të mirën, është e vërtet që këtë vitë ndoshta pak edhe ju vënu kemi pas dhe obligime private, pak edhe s'kemi qenë Kosovë, po përgjithë si unë jem shumë i knaqën, mas parë jem i knaqën me bashkëpunëtorë të mi, gjithë mundë, dhe më thoi prej kongës parë kërë këmë bëmë e tri oronën, unë e këmë pasë shumë fatë me punu me njerës talentum, njerës punëtor, njerës cilë jemi knaqë, dhe më thoi edhe ti ke punu me neve, unë e kun jetë, sa do që komponu shumë, kun jetë nuk e kompo përshamë realizimin e një kange, atmosferën e tendosën, gjithë më kompo që e më knaqë me pi kafe, shkanë, endrojmë, me kretë, do me thonë, këtë pjesën, deri tarë që ka komponu, jam shumë i knaqën, si me bashkëntorë drejt për drejtë mi në studia, si kur me këngtarë të shumë të me cilë kemi punu. Edhe prapë e përsëres, mundet mu bo ma mirë dhe i shala, do të aboj ma mirë, po tash për tash që ka kemi mujtë, kemi bo. Ka ndryshu nërmal koha e YouTube-it, ka ndryshu plëcene, po gjithmon egzistën një shtresë njerëzve që dërmini kongë të tua. Edhe të gjithmon dush më koncentru vetëm të artanë, që ose atyne nuk ja plëcën dëshirat edhe nevojat, ti mosë më në me marë një publikit cili s'ka interes me ndëgju këtë lojtë muzikës. Edhe une për shumë kove të fundi që ditë nga me do këngëtar që e ka një publik familjar që shumë i gjanë, shumë i dashtën, shumë edhe te kënë jone du me kënu në diskotekë. Po që ka ljupë të diskotekë të 20 vjeqartë nësi ki vetë 50 vjetë, mere që të publik që dënë, që të kuptën, ta kuptën botën, ta kuptën përësin e tekstit, krejt, kështë që përgjithsi mirë. Na atjedin që sa ku e kemi një kanal Dzidza Music në YouTube, edhe aty kryesisht, dhe më thonë, aty në kongë cilat i bojmë na përqefi. Une personalit, dhe më thonë, edhe gili, se ka një ati ki kongë që me përësi që i obligushë me bo, e është okej, po në këtë kanal të unë bashkë do kongë kështu relaksu se festave të fundvitit. Po, normal. Edhe balatat nuk pëlqenë shumë. Pëlqenë, por jo shumë. Sepse është koha e ritmit, koha e disponimit. Çdo familje donë me pas atmosferë pozitive në atë natë. Që unë pjo epi si propozem, dy herën vetë me po këtë projekte që përme e bani. Kështu që bani një kohën e balatave, kërë keni, sepse i dirë, ti kohën e balatave, ti balatat i këqa. Në vëtonë edhe në fakt sa e sa këngëtarë të janë me balada që cilat kanë dalë dhe kanë pas një sukses, kështë që ndaje. Kohën e baladave e ki, dhe më tonë, 7-orin, 9-orin kohën e kohën e muzikës ritmike. Ndaje, ndaje në dy pjetë, për e marë shambullin... Vishmi bëmi shtinë tripat baladave në 7-orë, se për qohën për gjumit 9-orë. Jo, besëm që qohën. A qohën për të vujtjes, ja rrisën e kapin, depin, edhe këtësin, knaqën, besëm. Po jo, duhet përshkak që për e të t'gili. Gjunase nuk për mund është misil këtë balada që i ki bo. Po jo, jo veç balada, po qërën, dhe gjallë lapë. Për shambull, konkretisht ku flasim për neve, njerëzit se ti ki këngëtar që ka karierë 30 vjetë. Po s'ka punu gjithë vitë. Si që është normalit, do n'ka pëshu 4-5 vjetë këtë, po unë kom punu qatë gjatë dhe njerëzit menojnë, unë edhe s'kam realisht qatë shumë kongë, po tash menojnë me u përcaktu për shambull me bo planifikim, du qëtash me bo balad, du qëtash. Koa u bo shumë dinamike, e bo një kongë i pëlqen, shkon nuk i pëlqen, po du me lidhë nuk muj me bo plan. Hajde tash të i bëj baladat, se unë i bëj mirë baladat, ose hajde... Ama për vitri balada shumë pak, ekstremisht pak. Normal shumë. Mu po më vjen mirë që mas parti kanë ecë mirë, ato qërat janë YouTube, po ecin mirë dhe më tonë, dhe po pëlqen. Akoma ka që skandal.
që jonë të dalë, gradualisht, dhe me tonë, gradualisht po dalin, dhe me tonë, jonë po dalin pi furës ju, dhe me tonë po dalin, kështu që në pyetëm shikuesve që mujnë me hytek dziza në YouTube edhe me indigjusit se cilën prej kangve. Gili, sa e bukur është kur je edhe pjesë e familjeve, pjesë e darsmave? Sa e bukur është kur të kërkojnë me qenë po e marrë shembull si musafire speciale, më rënda një ore, me qenë Gili me kangët e saj, me hitet e saj, a gjithë shkapim. Po, e bukur është edhe kur faktikisht kanë qefë për fillimit dartë, nësa po të kanë agjegjit, me të pas diri më barim. Kështu, e bukur është kjo kur... Shumë kam qefë me marrë atë dasma që i menagjaj vetë. Prej fillimit, prej përshëndetit së musafirve, e deri në natën e mirë që përshëndes, kam qefë vetë me drejtu, vetë me organizu. Ata një koqirë të cilët ma kam besu mu, janë dalë gjithmon të knaqen. Edhe unë knaqen për veti, se unë e drejtoj vetë se që ashtu kam qefë. Më kanë zgjedhë mu edhe mundohë me ba dasme si kur të fëmiju të tim. Që ashtu me ndaj. Edhe nuk i preferoj shumë me shku musafir gjysore dikon, sepse nuk me dhonë maksimumën për vetit, se nuk e di kur hi mrena në qëllën qysh është atmosfera, qka kanë dëgju, qka s'kanë dëgju, nuk më pëlqenë ato befasit heq. Kom qef pak me ndajt pak ma gjatë për shkaj. E zakonisht mirë është në qovë se janë afer restoranet i verore, janë familje të afer me festa, atër mundë me shku prej vendit ku jam, ama nuk e preferoj shumë. Kam qef me majtë vetë, prej fillimit vetë. Dere fond. E bukur që je pjesë e darsmave? O shumë bukur se nuk po moj me besu që endë ka njerë që asë një herë së më kam pa live në asë një koncert, asë një manifestim, kur po vinë darsëm, edhe po fotografohen se të edhin që shonë. Asë shumë po më ba qefit që përjetova, edhe një fanës ma shumë po më pa drejtë për së drejti. Përveç knatësit që po paguemi mirë, po na qmojnë mirë, po na trajtojnë mirë, po kemë knatësin me pas kontaktin e drejtë për drejtë, më na i përmen kongë, më na i përmen momentet, më ma përmen kongën për shambull ha kuj nonës, kom qenë në mërzicëm, ka vdik nona, ke qenë heroina ime, atyre didve, ma të regojnë drame në tyne jetësore, që ato 2 minuta gjatë fotografimit. Na jemi dëshmitar të jetës bashkombasve tanë. Kjo më bënë me mundi shumë mirë edhe di që gjatë gjithë karjeresime kom ba punë që u pa. Kështu, të këpjesa e fundit, të këpjesa e fundit më ju kam juve dëve që unë tash, që sa unë të dy dekada jam skenë edhe që dy dekada unë jam e juve. Po, e ditën kërërën për shtitë këm pa. Edhe jam me juve, dhe me tonë që dy dekada edhe jam me juve ju kompas, dhe me tonë gjilt kompas qysh prej startit e misionit parë, unë kompas fatin dhe me tonë me qenë me ty bashkë. Kështu që, po du pak sa, jo mi ështin siklet, po, me mjep disa prej sendeve dhe më tonë ndërshëta që nuk i kom pyt në i herë. Po e marë shembol konkret. 5 gishtat e dorës janë shumë që asë një herë nuk mu i minda thmit nëse i marim i flasim se po e heke njonin pra bëdhem si kjo tjetëri. Cilat janë 5 kong të gilit që në faktikisht gili me ndonë që është... Shumë shpejt i thamë, u sa letë e ka. E para është Prishtina. Okej. E dyta është prapë se prapë, e si nënda Salihun, më ndaj Zizolonja. Po, 4. është aktor, jam Mësafirën Deri, që shumë e duat, ako marë që zëndia me qatë kongë, qëmimin. Më ndaj më pëlqenë shumë kongë, amos ma shumë të lirin, nuk është shumë në përmediume, ama ka qenë një fushatë shumë e mirë. U krynë? Edhe, jo, su krynë, kama. O, osfi, vazhdojnë dorën tjetër. Pesion. Po, pasane... E pëse si përmenit ditët e fundit? Ti pëllqenë? Po, dhe shka me dhe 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 dhe. Po, kretojë në kongë të fushatës. Ditët e fundit ka qenë në fushatën kunder armatimit. Po. Kjo këndohë dhe zësidës, po. Bësë ma shumë të lirin, kom qenë në fushatën kunder armatimit. Kom pas shumë kongë që kam pas një porësi e që kom digu në edukimin e brezave, që jam shumë e lumë të që endë janë gjallë. I krymë 5 kongë, i lirë akoma me ty, me ty s'kom rinjë, djerë me kilinë. 5 kolegë që i thirë gili edhe i thotë u zëtë më 25 medalë me pi kafe me ta. Sinoni, Jolca, Malsori, Fatmirja, edhe Gonja. Tash Fatmirja, Gonja është Gonja, po knaqem të kënaqë, Fatmirja? Fatmirja është bashkëshortja Malsori. Ama jo, kolegët. Kolegët, më falë që o abita. Kolegët, më falë.
Po, gjatë jam pa qenë për momentin. Kanë ekipën më mëse? Te Uta Selindin. Okay. Knashta me të tukish. Ufton, pasion. Pasë që kur nuk i kësha thirë. Që kur nuk i kësha thirë, që aty... Qata që si jetojnë në Kosovë, qata që se njojnë Prishtinën, edhe qata që nuk në ashkon humori, edhe nuk e kemi botën e përbashkët. As nuk e kemi humorin e përbashkët, e s'ma kuptojnë humorin. Ta shtë s'kem nevoj me përmanë me emra, po qashtot, njerës që s'ma kuptojnë humorin. Ilirë, pes kongë të cilat ti mëndon që janë gjurmët e Ilirit. Historia apo evergreeni i Ilirit, që? Nuk e di. Apo nësi përmen kong të Gjilit, se përmenzojmë 5 vend. Gjilit përse përmen një qasë. Heki kong të Gjilit, heki kong të Gjilit, kong tjera. Se me Gjilin... Kretë mbrapsht. Po. Tratarja. Okej. Kthehuni. Miru pafshim. Kosovën e dirë. Tash, a me shti kaloj e ullqin? A me shti... Femazor. Tema zëtë zëjarës, për di. Palë dy sytë në balë. Unë ma apet për thëmë, leje kalon e ullqinit se palë dy sytë në balë. Se kalon e ullqinit është histori e qifteve që lidhen ullqen. Po, po, mirë, po, okej. është histori dhe më tërë në qifteve. Kush lidhen ullqen, kalon e ullqinit... A ta tregojni se një qëkur për atë kalë. Kur doli kanga të kalon e ullqinit që i këndaj dzeni, ato ditë të shtaze, se kënaj këtë dzeni në... Nëllqen edhe një kamarjer po vjen ta, o, a keni një histori në dzenit? O, ishtë da shuru nëllqen, e një vadje e kishqit kong, kong e kishqit pithot Ilirit. Kitha së është të vërtit se onë e këmë shkura tekst, se dikush është da shumë da shuru, onë është da shumë, por nuk asa jo së është të vërtit. Asa jo së është të vërtit. Ilir, pes këngëtar që Iliri, vish i thotë, bëma një kong edhe Iliri nuk e ka problem se i bën edhe në mësum shel. Pes herë si nani. Nuk ka këngëtarë që ka besim atë madhë një lirin se sinoni. Thotë në sym shelë, që të nga kongë që e meri lirë e kënoj, se e di që... Po vish po mendoj edhe i lirë që e ka shpejt, po e marrë shamo. Me sym shelë e din që duhet, po e marrë shamo dhe tira une. Pes këngëtarë që i pranojnë kongët me të parën. Po. Me të parën. Po. Sinoni, normali pare, Malsori. Dë. Tre. Me të parën, s'po di kush se... Jo, Gjilin se përmeni. Unë e me dhejtën e prarëmi. Kjo mi ka këthi. Gazova që vinja dhe tërë më mbi. Kjo mi ka këthi kam. Ska shumë. Ska shumë, nësë papështë që s'mun është mi nëzirë pes. Ja, dhe pëse po flasë, se për shambull tash unë e di personalisht, se nuk është që mi ka këthi kam këte. Jo, mitë. Pa, jo, ja, po. Me shumicën e këngëtarve, pa u tek, bile në një fjallë, ose në diqka, adin. Po kështu që mos më ndëgjuhi që vish me marë kongën, është sinonim dhe Malsori. Mos e bashkë, e sinqertë, shtiri do numra, kështë e këngëtarve. Jo, jo, po ndëgjatë, se nuk është që s'ju ka pëlqy konga, se në fundë, po shumë, është shumë interesant, po shumë këngëtar që s'kam përvojën, janë gjendje me këty një kongë super, për një fjallë që unë atë që e di që është në atë kongë. Dëmë thonë, pezo, hajde, me kast, është jetë bëjmë fjallëja me kast, qmimet e perimeve, edhe ajë sikur me thonë... Miru pafshim... Jo, jo, tjetër qka përdo me thonë, sikur me thonë, s'pëm pëlqen që kjo sarë shihem i në qytetë. Qfar lidhe ka, adin, që tu problemi kom kësit... Ilirë ka haru me përmene dhe kanë në këthehuni. E thashe... E miru pafshim... Po mrejt u përmene... Po përmene Malsori... E përmene, jo, jo, e përmene dhe miru pafshim dhe këthehuni. Po kështu une personalisht, do me thonë, i kom minimum një 20 këngëtarë me cilë shumë kom energji. Pozitive. Po, shumë pozitive. Nuk i përmena që i marrin kongën me të parën, si kanë marrë krejtë, disa, do me thonë, unë e përveç që i përmena sinonin Malsori, normal. Edhe shkumbin, e gjithë mund ka pas besim në kongë të i lirë. Po përshamu në kom shumë pa problem, kur tu në... E mrushi e ndronë dhe të një kongë. E mrushi e ndronë kongë. E mrushi se një që të misjana, po? Jo, e mrushi... Nuk o këto, nuk o këto. Përshamu, unë me Adelinën kur komponu, shumë energji, kështu magnet. Me të uta selimin e kom shumë interesant. Me të parën, dy qësha që loj, minjar e di, me shyretin në kanë shku shumë mirë bashkunimet, me motra, tremzin, shkurte, se këtojnë ma me përvoj këtë, po përflasë... Edhe shkurte feza ka, shkurte fezën të thashë. Për me ganën, me vjollëcën, edhe me shkumbinin, shumë pak komponu për e kemë dy qërë generatës edhe në shkën me të parën. Shumë i kom një grupë të këngëtarve që për një me knaci me punu me ta. Dëmëton edhe dzeni e doni bëjnë pjesë të gjithë, se normal, pa tjetët.
Më ndi i kam, për shumë, që unë me fatjetën, veç një kongë i kam, pas disyt në balë, për ka qenë shumë e sukseshme. Pa. Dëmë thonë, një po, ja ki, na ka lidh qajo, qajo energji. Qajo dhe është qenë si sukseset. Po, i kam edhe shumë këngëtar tri, për shumë, që qënë... E, do është ta të më thonë, do është të gjeneratat e reja. Kush o gili, si pas te je, sët? E gjeneratave të reja? Po. Muzikë. Qëre, Gili ka fillu me muzikë moderne. Tash, nëse thamë kush o Gili e gjeneratës, e do të me përmendi kom pej muzikës moderne. Pre muzikës moderne, tash atër shumë moderne krasi me Gilin, nuk di kom me përmendi. Mënyra që është punën, seriositeti... Ska edhe me, një si unë, nuk bërë nana më gjerë. Seriositeti edhe, që është me thonë, jetë gjata me qenë punën e tyne, më pëlqenë shumë Elvana dhe Dafina. Dhe më thonë, ato punojnë shumë serioze, në përzjedin e kongve, kur nuk ndalen, edhe dhe më thonë, kanë një karierë stabile, ta shlogaret ato, i kanë nështë 10 vjetë. Mua, për këngëtarëve të reja, më pëlqenë shumë vokali i Teuta Selimit. Qa që është po, një vokali pasër i mirë, me diksion të mirë, që unë shumë e du. Okay. Përshla, po flasë shpreja dhe pëse sëm vejte. Për tutë të shpiharon i Liri gjysë, unë ja përsëre që ka dy herë. Jo, i Liri e përmendi dhe më tonë prej që gjeneratën e të asaj, për shkak që unë nuk e veta tek muzika popullore. Po e marë shambë se te u të hynë tek muzika popullore, ma shumë, për shkak se... Unë e kom pas vish një munges temën, që nuk arë se të i vetën, është se unë shumë pak këmë punu për tregu në Shqipë, përmënoj me këngëtar Shqipëni. A me kretë kom raporte shumë të mira, me kretë kemi marveshe, kemi me bo një kongë, Po nështë apse që kjo shëqnia jam shumë e mirë që kom Kosovë të i pi kafe, bënë një kongë 2-3 në muë dhe s'pom lënë shumë hapsin, kohore, me punu dhe me këntarë tjë. Tu që jam e drejtë për drejtë, ku i ja kështë e bo me lësë zemrës për Shqipënisë, pra, një kongë? Po kjo kam e na evnu me krejtë kolegë, jo, sa prej, nga ka thanu krejtë. Jo, dhe me thonë prej këngëtareve, si pas mi, dhe me thonë që jënë ma komplete për mua është Aurela Gaci. Do të thonë. Kështu si Tana Stilet. Nëse na dëgjon, kështu në zemër po. Normal. Super këngëtare Elvana Gjata, Artiola Toska për muzikë popullore. Dafina. Për shembull, jo për Shqipërisë, po. Për Shqipërisë, po. Atë vetëm për Shqipërisë. Për Shqipërisë. Edhe po jo vetëm këngëtarët, ata edhe orkestruesi kanë shumë të mirë. Do të thonë edhe këtë përgjithësim. Artiola Toska ka dashur disa herë. Po jo nuk është punë, na kemi biseduar edhe na muhabeti ka radhë me Aurelin dhe me Elvanën, do të thonë fillim të karrierës, po them unë nështa që kjo e metë jam ja që kjo është e metë jo në shqyqë që kam që ta shok. Edhe nuk kam shumë hapsin kohore me u hapë shumë edhe me këngëtarë tjerë. Ty që jam e fundit për ty është, ku është gjithë kjo inspirim? Sa shku gjë? Ku është inspirimi? Dhe dhonë, po dihe, ta? Ej, a dhe shbre shra luft të shkon të na për muzikë. Gili shumë i mbronë kolekte vetë, është e vërtet para meje. Dhe më thonë, është në gjeni mu me më shkel për ta. Edhe unë e kërë i thamë, qëfar luft e bëni, thamë, për mi dhe kur të shkaj në studia regullë, jo, qësh në studia, në drejtë që tarë që, qësh për menë, mëre, kur ti në studia dhe mërë. Adim se mu së mindroj ke reshta që më pengojshin. Kur së shalë, e ta shë këshirë shalë, e disha që kolekti mi dojshin, mi thonë, për një varkë, për së më shimë, dëraja, dhe gjëjë gjithë mon artisin, kur së një të rhatë, a i ka me dalë në skenë, edhe në fëtyri vrejt, vargu që si pëlqen artistit me klubë. Po që asë gjithë ka pëlqy, po dhezë. E dhezë i po ta shumë ndhime, në që është të di. Shumë kongë, për shumë të hajt ide, po thëmë, si s'ka qenë, thu e një kongë, taj. Vjodës një kongë të omë, deshtë të zeshtë. Kure kishë është një mirë, si na, ka super kongë. Edhe unë i thëmë, për shumë, u sa e mirë që këtë temi bënë një kongë, se është ku a minë gjithu gilë kongë. U sa e mirë për vjodësën, Po, a? Jo, ja, ma ti si ke bo kongë të mirë. Unë e thësha, po, kam kongë të mira. Gjithë mund një një shpi qësaj. Ja, pja, ganës, po pin kafe me të, si ja ke bo kongë në mirë, ja ku mbom në kongë në mirë. Presion. Hej, presion i boj, presion se unë e gjithë mund një shpi fakti që kam bol kongë të mira. Bol, edhe boj. Kur së që mërzit për kongë, dhe është apse kom qenë që ka që Në kanë ardhë kanë këtë mira, zemër hapër, se jam pram ljumit, pram burimit. Si nani pa të njerë, o zërë që si gjelozë, si këshëm vetë, krejtë pa kongë. Po para me do bre, ti kësha insistu në mikë nuk kongë, të cilat jenë bërë mega hitë me artistat e tjerë. Unë në mi pas kënu. Edhe qka? Ilir Berani ish metë pa atë mozaikun kryus dë vetë. Ish metë vështë si buri gilit. Që i bënë kongë është për Gili. Është ka Ljarkov, kështu është kompozitor i të gjithë këngëtarve, edhe në ndihem rahat, që jam gati lirë të cilë e donë prapë, thëmë,
muzikën e dën më shumë se unë. Mu po më vjen mirë, që keni lënë gjurmë. Edhe vazhdojmë gjurmë të juja me qenë, domethënë pjesë kulturës këtij vendi. Për shkak se kongë mas kongë, punë mas punë e Idirit, kongë e tuja gjelë, tash po e marrë shambullin, sepse janë histori sot e kësaj dite. Tash po flasim, domethënë, për kongët edhe për cilat që vit pas vite edhe këndohën, ndoshta gjenerat pas gjenerate, edhe janë në arkivën e këtij shteti. Kështu që e bukur është kjo. Po e marrë shambullin konkret që nuk ka fest, nuk ka diçka që ndodhë në këtë kryeqytet, po kon Prishtina jote. A e të kuptu të më tonë kong, kështu që është kong që është në arkivën e këti shteti. Kështu që e bukura është gjithmonë që ka është falimderit mas parti për juve, që i kini siel frymën edhe këtë vazhdojnë, të më tonë, mos mundual me siel edhe krime të reja. Unë veç për të më pa që shnetën, e pa që gjithat mirat e Zotit, e i shala vish për të mirat akohën gjithmonë, sepse gjithmonë mi u pasë në studio, ka njëri që ka me folë me juve dëve. Ljave që është dhe me t'i nëzjerë informatat, që nga ka pritë mirë, jemi nëzjerë që shkat kemi këta dzu, prej gjysën e informatat. E t'ka nga, të në aty të tashetëme të kafës, të kafës, ka dzuën për do tjerë diska. E, o kërë, gudzan, mos hara dhe me thonë që këta e nga qëm, me bashkëponu, si do mos, me do dhe kërë i kena në studio kështo. Unë veç për uroj me pas shnetën e me pas këjtë mira. Shumë falemderit, në si gjithë mërë në ardhë të këti, edhe po kemë që falam e naj. Te mërë, aja po gutësh? Mërë është me shkura, vartoj. Gjilisht, Ilir, okej, po du me provu di qka në pjesën e fundit, pra hajte. Quvi, Ilir, ka ardhasi mundësia. Po? A, me më përmbyllë, a? Bënë labinat gashe. Me përmbyllë, pa këmë sionë. Jo, me përmbyllë. Dhe të gilin që ka dush. Për balë që ta shë ki, bënë prezentus, ja ku e ki gilin, hajde. Për atë pjesën më së qëllë. Jo, a. E për ato asë ato, a? Së në me të sërë, në me të mërë. I lirë, unë nuk jam këtu, nuk egzistra. Jo, e vishtë me gilin. Si e këtu, apo? Jo, unë si jam këtu, unë e në po i Mas pari, Gjilje, pse e kunder me kënu në Prishtinë? Kër është qytetit që t'ka dhuru shumë dashni, qytetit cilit ti ke dhuru dashni, edhe sarë kemi pas oferta me kënu në Prishtinë, ti ke thonë, në që qytet kom qef, vish me pi kafe, nuk kom qef me këndu. Pse? Mas shtiri artistat e kanë qytetin ku kanë lindë me kënu. Edhe une ja duhet me ba një koncert perfekt, me orkesër të madhë, me bek vokale, me i realizu bilje një 10% që të aty në karjerësime, që aty në hiteve, jasë kënoj hiqë. Nuk moj me kënu palidhe në Prishtinë. Me pikafe, me najtë, me shëtitë edhe, mos më lidhë kështu me punë në stu. Dhe më thonë, ti Prishtinë, di është aman si Gjili, jo si Gjili këngtare. Dhe më thonë, vetëm si Gjili... Mos të që dina si Fevzije. Fevzije. Du me uni të amana e giri familisime. Mu mu ka dok gjithmon që di. Mu ka dok shumë që di se gjithmon komendu që këngtarët kanë qep në vendin e tyne me shkëllqy. Kur se ka kuptu njërë unë, kom qe veç me pikafe me shkëllqy. Ilir edhe me mftum pej me prezentu në 6-5 nuk moj. Kipa? Shansë të rike nuk moj. Se kom qep me qenë perfekcioniste e shumë shtirë me qenë perfekcioniste, po pritaj edhe për thamë, jo s'du me kënu pa pikafe. Okej. Po tut nga me marë një angazhëm që fare e meritam Prishtina. Se kur ti me marë i koncertin, kom qef me marë perfekt. Kështu në Gjili Popo, kënej mas parti e mruzhi kështu në Hajder Shani. Ja, atë në ato koncerte që i ka marë në bajë televizionit dhe të ka përpara, ku kemi qenë kretë këngëtarët, kom qenë shesh, kom këndu edhe labi atër për Gjellaj në Patë të Pijet. Po. Kemi këndu ku jemi plët këngëtarë. A kështu në për klabe, në për diskoteka, nuk është vetëm heqat. Oke, se di. A më mjafto me një pytja? Jo, gazetuar. Vol, shumë fjallë më zore, Ilir, me një pytja. Po, me një pytja. Me një lullës që e pra vela, ka të. Sa të interesën politika? E din që shumë më interesën, edhe shumë kam qef me përcjellë debatet, edhe kam qef shumë... Gjdo gjërët të politikës më interesan. Sa e lejon politikë? Asë njëherë nuk kam qef me dalë, me ndim publikisht,
që ka mendoj për asni politikan, mirë po votoj me shumë zemër. Edhe nuk jam shumë e dhonën mas një partije, që ka jam e dhonën mas së vërtetës. Përgjegja e ndonjë politikanit që përputhet me mendjen time, me zemrën time, unë do të jem me të. Asnjëherë nuk jam lidh me një parti, po jam lidh vetëm me të vërtetën. E a mendon që është obligim qytetar për shkak se ke ndikim në edukimin të je këngëtarë që të kanë dëgjuar fëmijët, po? Edhe një pjesë tjetër një gjeneratë. Po. Vetëm në fushatat, po. A e ke obligim ti po? Si këngëtarë që ke ndikuar po? Në kulturën e një po? Qytetit tan, me hyjm politik, edhe me njohurinë tënde, me dijen edhe me kulturën tënde, me e përmirësu për të mirë, shpresoj këtë gjendje që kemi. Nëse s'hyn politik, a e humbë çdo të drejtë me kritiku politikën? Jo, kur s'ka me hup? Kur, kurën e kurës. Sepse unë jam qytetare e barabartë e këti vendi. Edhe në qësë unë e kom zgjedh me tunë që qytet, edhe mi rritë fëmijët e mi që qytet, kom e kritiku sa të mundem. Aty në ato suaza ku mendoj që mëj me thonë mendimin tim. A në fushatat, të cilat ndikojnë në sensibilizimin e qytetarisë, e qytetarit tim, kam e marrë pjesë sa të mundën, qysh edhe kam marrë pjesë. Luftën kundër drogës, pastaj këngë të cilat kanë këndu kundër migrimit të rinis, vizat se, djalin nga Kosova, krejt. Gjithmonë, aty ku e kam vendit do të kontribuaj. Për politik, vetëm në qofë se e praktisi komplet muzikën, ulem edhe në qofë se kandidoj profesionalisht, do të mire me deklarata politike. Unë mendoj që është obligimi deputetit atyre që janë të zgjedhur nga popullit, që kanë marrë votën e popullit, me thonë mendimin publikisht. Ne i kemi zgjedhë ata, le të përcjellin ata mendimin tonë atje ku duhet. Okay. Nuk është obligimi imi me dhënë deklarata politike. Okay. Mi pas 20 vjet, mi pas 20 vjet, a kështë të unë Prishtinën e 80-ave, a në Prishtinën e 2023-ën? Besa, në hapë me kohën, gjithmonë në qenë. Për me egzistu, duhet me qenë hapë me kohën. E di që është shumë e kaotike që ke Prishtinë, po prapë du. Me 20 vjetë, a kështë tu që tashë në qëtë Prishtinë? Si kur tishtë që 20 vjeqare, apo ishe këtë Prishtinë? Po, gjithmonë. Në qëtë kohë? Edhe kisha më dhënë gjithdo energji për vetës, për më këthy ka drejta dhe ka mira, ka përparimi i vendit tem. Po, kjo dhe pytja e fundit. Po, t'ingloj pak si patriote, po jam me vërtet patriote. E pytja e fundit me gjithë dashurin tane të madhe që e ki për Prishtinën, na si kryeqytet për e zgjedhim Skënderajin. A ki diçka kunder? Kur, kurën e kurës, po fëmijët e mi mas fari janë Drenicak. Atë kom zgjedhë ty Drenicak. Do thonë s'ki kushe kunder më zgjedhë Skënderajin. Një Prishtinalike e dashuruar dhe martuar. Si qafë që poli për Prishtinën. Po, që ka ka lidhje? Po, kri. Do me thonë? Prishtina është të gjithëve, e hapër ndaj të gjithëve. I ka arsi mu, po, që na përdojmë kry qytetë me zgjedhë Skënderajin? Po, zgjedhën, s'ka lidhje, unë pra prej që të në Prishtinë edhe du një djallë të indër Skënderaj, që është Ilir Berani. Okej. Se unë e lirin së të në kofën, se qa kësh bërë me të vytë. I lirin kërë ka për me kohën qdo i jam kofën të avë, jo te. Au kry. Qdo i jam me kohën i lirin kofën të avë. Au kry. Po, falemderit shumë, falemderit, respekt. Gjide, falemderit shumë për gjithë shka. Urej të keni shnetin edhe taj të keni gjithat mirat e Zotit. E ne të takohemi vish për të mirat gjithë më në studion e emisionit në kofën Gabin. Kru që, këta janë ai qifti që kanë qenë edhe dhe të mbesin si imazh në vendin tonë, po dhe t'jen imazh për juve gjeneratat e reja të cilët povini, e ashtë ma te për qeni qift edhe jeni në botën e showbizit, në botën e industrisë muzikës. Kështu që, duhet me pasë mirë kuptim, tolerancë, gjutë për bashkët, por ndërshta mbi gjitha dashnin me pasë të madhe, që me ardhë, me pasë punën e tëne, jetën e tëne, komunikimin e tëne, po me pas edhe rahatin edhe qëtësin e tyre të cimin e kanë. Kryqe, ju vjo mbetet që cilët jeni me mu, ko pas kohë, mundinim i shkarku, po mundinim i pas edhe makinën e juj, kanë të të nëzizës që cilat punohen me mjeshtri nga Ilir Berani. Qëndroni me ne përshkak se është storia ndryshimeve, po. Kryqe, e ndjekim bashkë storin e ndryshimeve, shumë qka në një vend në studion e emisionit një kapim Robinsonte. Kryqe,